Islami në përmjet haditheve 5 Pasuria publike Te i kamveri pa që e qofë mbi të Ka bërë të ditur se ata që e traftojnë të drejtën e popullit Do të kenë një dënim të dhimshëm në amshim Në një rast, a i u të regoj sa hapëve se traftia nda i pasuris publike është prej mëkateve të mëdha Dhe në ditën e gjukimit as kënd nuk dëshiron të shosi një dele që blegronë si një kalë që hingëllin, si një dheve që pëllet, apo të ngarkuar me flori, argjendë dhe sende plachke lufte, sepse në ditën e gjukimit, a i që ka të rathuar, do të rinjallët me plachke e vjedhur varur në qafë. I dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të, i cili vazhdimisht u a ka tërhequr vrejtjen sahabëve për të tila veprime korruptive dhe u ka kërkuar që të jendë kujdeshëm në këtë drejtim, Gjithashtu nuk deshi t'ja falte namazin e xhenazës dikujt i cili kishte tradhtuar plaçkën e luftës. Dhe vërtet, aty ju jetën gur të çmuar të hebrejve me vlerë 2 dirhem. Në një rast tjetër, kur i dërguari i Allahut e urdhëroi Bilalin që ta lajmëronte grumbullimin e plaçkës, njërit i cili përkundër lajmërimit që u bë 3 herë, nuk e solli atë që kishte, i tha: ti atë do të mos sjellësh në jetën tjetër. Unë atë nuk e marr më prej teje. Gjithashtu pejgamberi paqja e qof mbi të ka bërë të ditur se Allahu i lartësuar këtë lloj pasurisht që janë fituar pa të drejtë dhe që nuk janë halal, nuk do t'i pranoj as si sadaka. Pejgamberi paqja e qof mbi të Aq sa ka treguar kujdes në ndarjen e plaçkës, po aq u ka tërhequr vërejtjen muslimanëve se vendet që atëherë ishin të përbashkëta, pasuria publike e palejueshme, si dhe zjarri, uji dhe kullotët që fitohen pa mund, janë pasurit përbashkëta. Si pas kësaj, hapsirat që përbëjnë nevoj themelore të shoqëris, askush nuk mund t'i i përvetsoj. Me gjitha të, në kohën e pejkamberit pa që e qofë mbi të, sahabi e ibn i bën hamal, kërkuoj nga i dërguar i Allahot që t'i jepej, kriporja me dhe pejgamberi pa që qof mbi të java. Atëherë një sahab, duke thënë se ajo kripore përdore nga të gjithë, i vuri në dukje pejgamberit pa që qof mbi të se kishtë edhe një kripore pa që të vyrë sa një burimi për herë shë mui. Atëherë pejgamberi pa që qof mbi të e prishi marveshje e bërë me ebiazin bjazin dhe I dhurojë atij një vend tjetër në vend të asaj kripore, e ku njerëzit dhe kafshët plotsonin nevojën për krip. Ashtu si tokat publike, një prej burimeve natyrore që është hapur për të përdorur për gjithkujt, dhe që përbën një prej elementeve të nevojshëm të njeriu është uji. Pejgamberi Allahut paqja qoftë mbi të ka vënë disa rregulla për të pënguar mos marr dhe padrejësit në burimet e ujit që ka një vend të veçantë në gjeografinë Arabis e Arabisë dhe rreth të cilave për shkak të së drejtës për shfrytëzim shpesh lindin grindje të ndryshme. Kështu pejgamberi paqja po qof mbi të Abdullah ibn Zubairit, i cili për shkak të shfrytëzimit të ujit pa të hyrë në konflikt me fqinjin e tij, i kërkoi që pasi ta uiste kopshtin me hurma, ta linte të lirë ujin që ta përdorte edhe fqinji i tij. I dërguari i Allahut paqja po mbi të i cili thot se askush nuk mund të mbaj ujin më shumë se qka nevoj, u ka dhenë zgjidhje mos marveshjeve duke thënë se për parësi për dorimi kanë ata në tokën e të cilve gjendet uj dhe se këta pas itjes e tokës duhet alëshojnë ujin të rjedhë poshtë. Pe i gamberi pa që qofë mbi të, duke e theksuar me forcë se njerëzit duhet i ruajnë vendet e përbashkëta, u ka tërhequr vrejtjen sahabve që me zgjidet të të pastra dhe e ka ndaluar që njerëzit të ndotin ujë e përbashkët. A i nuk ka lejuar që njerëzit të zaptojnë rrugën pa nevoj e të ndotin atë, si dhe i kanë zitur sahabët që t'i heqin nga rruga sendet që i pengojnë njerëzit. Nga anë atjetër, pejkamberi i Allahot pa që e qofë në nuk e ka lën inaktive pasurin publike, por është përpjekur pjekur të shfrydzojatë, Zotëri u hyn tokat dhe minjerat e shtetit, u a ka dhën disa sahabëve që t'i vënë në punë. Ai i ka nxitur njerëzit në çdo rast që ta kultivojnë tokën, duke thënë: U shëndërton një vend pa mbikëqyrës, ai ka më shumë të drejtë mbi të. Pejgamberi fisnik paqja e qof mbi të. Kujdesin që ka treguar për ngjalljen e pasurisë publike e ka treguar edhe për mbrojtjen e saj krahas ndalimit të çdo lloji uzurpimi, korrupsioni dhe vjedhje, në të drejtën islame, vjedhja nga pasuria publike, marrja e diçkaje pa të drejtë nga plaçka e luftës, shpërdorimi i pasurisë shtetërore shprehen me termin gulul përveç vjedhjes nga plaçka e luftës e ndepa u ndar ajo nën edhe korrupsionin dhe shpërdorimin e pasurisë publike kështu pejgamberi paqja qoft mbi të ka urdhëruar. Kujti ngarkojmë një detyrë dhe e paguajmë për të, gjdo gjë që a i do të marrë jashtë kësaj pagese, është rathëti. Duke vë në dukje se disa në punojnës dhe shtetëror, si martesa dhe e shtëpis, mund të mbulohen nga bugjeti shtetit, nga ana tjetër gjdo përfitim tjetër jo legjitim nga bugjeti, e ka cilësuar si të rathëti ndaj pasuris publike. Pe i gamberi pa që e qofë mbi të thotë, nuk ka bleçkitje, as rrethti, as vjedhje. Ai gululin nuk e ka përkufizuar vetëm si vjedhje të plaçkës së luftës, por edhe përfitimet e pa drejta të punonjësve shtetror i ka konsideruar si të tilla. Kështu një person i quetur Ibnul Lutbije nga fisi Ezd, i cili në kone pejkamberit pa që e qofë mbi të ishte ingarkuar me mbledhjën e zakatit, përveç zekatit, kishte marrë edhe dhurata dhe i pati sjell te pejgamberi paqja qof mbi të duke thënë: "Këto janë tuajet kurse këto janë dhurata për mua." Këti personi, i cili pa e ditur i siguroi vetes fitim të padrejtë dhe të cilit i që dhën një dëtyr teje delikate si që është mbledhje e zekatit, pejkamberi pa që e qofën bita i zëmëruar i tha, si kur ky njeri të kishte qëndruar në shtëpin e babajit apo të nanës nënësë ti, a do t'i jepe i dhurat val, apo nuk do t'i jepe? Betohem në emër të ati në dorën e të cilit është shpirti im, nëse ndonjeri prej jush merë diçka prej saj, në ditën e gjukimit do të rinjallit si një kalj gjihin një lop që pëllet, apo si një dele që blegrin. Kështu që edhe dhuratat që punojnësve shtetëroru i jepen për shkak të detyrës që bëjnë, pejgamberi pa që qof mbi të i vlerëson si gulul dhe u ka tërhequr vërejtjen sahabëve në këtë pikë. Shpërdorimi i pasurisë shtetit ndalohet edhe në Kur'anin Fisnik, ku njerëzit paralajmërohen për dënim në amshim. Ajeti kuranor është e pa imaginueshme që një pejkamber të përvecoj pa drecisht plachkën e luftës, kush do që e bërë një gjithë të tilë, do të vi ingërkuar me të në ditën e gjukimit, e pastaj do t'i jepet gjdo kujt ajo që ka merituar, dhe as kujt nuk do t'i bëhet pa dretësi. edhe pse ka trasmetime të ndryshme lidhur me arsyet e zbritjes a jetit, jepet mesajji se një pejkamber nuk mund të tradhtoj dhe çdo lloj përfitimi i padrejt është i ndaluar. Disa transmetime bëjnë të ditur se ky ajet ka zbritur në betejën e Uhudit, kur është shfaqur një grindje lidhur me plaçkën e luftës, kurse disa të tjerë thonë se ka zbritur pas betejës së Bedrit, për diçka të humbur që hipokritët thanë se kishte marrë pejgamberi pa që e qof mbi të. Pa dyshim që nuk mund të mendohet që pejgamberi pa që e qof mbi të i cili ishte i kujdesshëm në kulm ndaj të drejtës publike, ta tradhtoi atë në pasurinë publike ka të drejtë e gjithë shoqëria, kurse e drejta individuale në Islam është rreptësisht e ndaluar të shkelet. Pejgamberi i, i dashur paqja qof mbi të. Por tu atërhequr vërejtjen njerëzve për këtë barë të rand ka thënë: As kusht të mos marr as edhe një pëllëmb vend që nuk i takon. Nëse e merr, Allahu në ditën e gjykimit do t'i varë në qafë shtatë Dhe, ku shdo që i ngarkohet me ndë një punë, nëse a i fshe prej nesh shqofte dhe një gjilpër, apo diçka më të madhe se ajo, kjo është trafti dhe në ditën e gjukimit a i e siel me vetë ata. Një herë pe i kamberi pa që e qofë mbi të, shkoj në varezën baki dhe tha, mjerë për ty, mjerë për ty, dhe atyre që e pëvetën për arsyën e kësaj, u tha se njeri prej atyre që ishin varë, në të gjallë kishtë i qeni ngarkuar për mbledhjën e zakatit dhe pati qepur një palë roba me parat e zekatit në vënd të cilave tash shmbande një mbules prej zjarri. Pe i kamberi e qofë mbi të, i cili vazhdimisht u atërhisht e vrejtjen sahabve në postet drejtuese, apo në administratën e mbledhjes së zakatit, që të mos e përvetsonin dhe shpërdoronin pasurinë publike. Pej Kamberi pa që qof mbi të, ti caktuar Muadhi Benjabelin si guvernator në Yemen, dhe në rrugë pas tij, dërgoi kurier për ta thirrur Muahvin të kthehej prap. Pastaj i tha: "Edipse dërgova Lajmtar pas tej, mos më rast gjep alëjën time." Kush e tradhton pasullin publike në ditën e gjykimit do të vijë bashkë me objektin e traktis, pra prandaj të thira ta një mund të nisesh në detyrë termi hak e drejt mbi të cilin ngrihen vlerat islame ndahet në të drejtë individuale dhe në të drejtë Allahut kurse e drejta publike hyn në të dytën realizimi i rendit dhe i dobies publike Jeta e qetë dhe rregull e shoqërisë kërkon respektimin e këtyre të drejtave. Pasuria publike, e cila është pronë e çdo individi, ka një shtrirje të gjerë. Në të hyjnë vendet publike, mjetet publike, të ardhurat, burimet natyrore dhe gjitha këto duhet të ruhen me kujdes të veçantë. Por kur shoqëria bëhet e pamëndëshme ndaj vlerave morale, kur njerëzit nuk bëjnë kujdes se që është haram e që është halal, dhe kur i azbrazin kuptimin të drejtës, shpërdorimi i pasuris publike bëhet i pashmangshë. Korupcioni shtohet në format të ndryshme. Ngrënja e pasuris shtetërore shqiet si normale, aqësa ata që tregohen të, të kujdeshëm, quhen të marë dhe përçmohen. Gjdo gje që vidhet nga pasurije e shtetit si uj, elektrik, taks, konsiderohet plaçk dhe lejuar. Në disa raste, në vend që të kujdesen për pasurinë shtetërore, punojnësit e shtetit, duke harruar se janë në shërbim të popullit, për një dobi të vogël e zhvlerësojnë djersën e ballit dhe mundin e njerëzve, saqë përvetsojnë edhe atë që i takon jetimit. Punojnësit e shtetit, duke e shpërdoruar detyrën shtetërore, i përdorin mundësitë shtetërore për dobi personale, Kështu që fenomenet që shohim më së tepër mi sot janë rrogat pa e pamerituara dhe harxhimet e mëdha që bëhen nga pasuria publike. Ai që e shpërdoron pasurinë publike duke i sjell vetes dobi minimale, i humb vlerat njerëzore dhe etike. Në një shoqëri të tillë, as shërbimi ndaj popullit nuk bëhet si duhet e as njerëzit nuk bëjnë jetë të qetë dhe në mirëbesim ndaj njëri-tjetrit. Ndërkaq pasuria publike është një amanet dhe që kë amanet të traftohet, dhe të thotë se njeriu ka më katuar rënd dhe i vetes, dhe në këtë bot, edhe në jetën tjetër, dhe islami e paralajmëron njeri se kjo gjë, e vë atë në pozitë të si në këtë bot, ashtu edhe në ahiret. Allahu i lërtësuar, i drejton njerëzit në fitim të pastër e halal dhe i paralajmëron që të mos fitoj në rrugjo legjitime edhe i dërguar i Allahut, pa që qof mbi të, duke qeni ndjeshëm dhe ju metit të ti në qështjen e fitimit, i porosit muslimanët që të mosu drejtohe në rrugve të ndaluara. O njerëz, ki e një frikë Allahun dhe kërkoj e një caktimin në mënyrën më të mirë, as kush nuk do të vdes pa e ngranë caktimin e ti, sa do vonë qoftë. Prandaj kijeni frikë Allahun dhe kërkojeni caktimin në mënyrën më të mirë. Mereni atë që është halal dhe largojuni haramit.